Përshëndetje të dashur shikues të televizionit 21, të dashur shikues të emisionit Pastel. Jemi me epizodin më të ri të emisionit Pastel, ku do të flasim mbi zhvillimet e fundit me fokus të plot mbi teatrin, mbi pjesën e filmit, pjesë të cilat realisht kohë e fundit nuk është se i kemi cekur shumë, po do donim tani që këtë periudhë që ka dhe shumë aktivitete, sidomos teatri në vendin tonë, Republikën e Maqedonisë Veriut, qoftë teatri shqiptar, teatri i Rinis, teatrit të tjera që kemi në vendin tonë, që t'japim një fokus më të madh dhe të shikojmë se ç'po bëhet, ç'po ofron teatri në vendin tonë, pra jo vetëm teatri shqiptar, por gjitha teatrit e të gjitha qyteteve të vendit tonë. E sot pikërisht i ftuar do të jetë pjesëtar i këtij zhanri, ai është regjisori më i ri në vend dhe realisht njëri i suksesshëm në punën që e bën për kaq kohë sa ai e ushtron këtë detyrë. Ftoj në studio Gent Çajanin, regjisorin më të ri në vend. Gent, mirë se vjen në studion e emisionit Pastel, mund vish. Mirësi u gjeta. Si je? Ai mirë? Mund ta akomodoheni? Patjetër. Se bëra pritjen krahun e kundër, po ti ashtu erdhe. Mund edhe pak spostohesh, më fal? Gent. Okej. Okay. Edhe pak më andaj nga. Ajo mirë vash. Dakor. Aty ku morëm vesh fillim. Harrova. S'ka problem, mos e vrit mendja. Mirë se vjen këtu në studion e emisionit Pastel Gent. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Është hera e parë që vjen i ftuar në emisionin Pastel? Është hera e parë. Si ndihesh, si të duket? Komod, komfort, super. E ke pak problem live-in apo jo? Shumë. Intervistat e tjera që i ke bërë, ke pas live ose me gjyrin? Një anën, po kom lënë një skandal që nuk e harroj asnjëherë. Jo mësum para kamerës, po e di si është, për tjerët nuk ke shumë siklet sa ke për veten tënde. Po, të duket më kollaj kur shikon tjerë për para kamerës? Normal. Pak siklet. Normalisht i ke bësh me publikun, je personi i cili artin që ti e bën, realisht ti mundohesh që ta pikturosh në lëvizjet, në përmjet lëvizjet e aktorve, atë që ti ke në mëndje. Ndoshtë atë që një piktor dhe e bënte në një flet në mur ose ku dhe e bënte, ti mundohesh ta shfaqesh në përmjet artistve. Tani publikun edhe atje ke, po nuk është se shfaqesh për para publikut. Përveç se kur performon shfaqja. Vetëm në fund, atëherë kur dalin përshëndetje, kaq mjafton. Nuk është se ke emocionin atë sikletin e të folur, sepse s'do të flasësh diçka ti. Po jo, se kam fol, një muaj e gjys çemu se sekondisht një muaj e gjys, dy muaj shkon një proces edhe kam fol mjaft besoj. Edhe më shumë flasim në veprën që e bëjmë, në punën tonë se sa para kamerave ose dal para publikut. Mendoj puna e tregon veten. A të pëlqen ky le të themi epiteti i të qenurit të regjisorit më i ri në vend? Shkru, cilësohesh realisht nga një pjesë e mirë e medjave, qofshin ato të shkruara ose vizive? Pëlqen, është një status kogja, me peshtë madhe, edhe do të kem kujdes në fakt në ato që bëj, se nuk është në i gjo shumë e vogël, po do të... A mendon që Gentin, kur do e shikojmë edhe pas 20 vitesh, 50 vitesh, prap do i themi regjisorin me Irin Fend, të të ngeli kje vite, të të ngeli prapa. Se jo, do më mishë po qefi. Ngelim gjithmonë i ri. Ashtu është. Gent, më thuaj pak sa ko ka që ti e ushtron këtë profesion në mënyrë profesionale? Mënyrë profesionale... Dëshira deri më sot, si ke arritur deri këtu vjesot? Okej, atëherë... Si ishte rrugtimi për ty? Është interesant se nuk ka ditë moment në jetën time që nuk jo marrë me artë. Më thëmë, flasë jo vetëm për e gjithë, por gjitha lëmit e arti që kanë bëjnë me artë. Që në moshtë vogël, në fakt jem rritë në një frymë ndryshe, dhe thonë, edhish kur je pak ma ndryshe se tjerët, shojnë pak me një sy ma qka ka ky, nuk është mirë. Edhe këtë gjithë kanë qenë në një lëmi tjetër, në thënë kanë studuar të gjithë drejtësit familjes time, në thënë juridikë. Po shtu edhe kom shqit, nuk e vazhdova traditën familjare, sepse shqip gjithë shka, gjithë kush bën gjërat që do, nga qefi vetë. Normalisht për krajën e kam pas, nuk është se kanë thënë bëja atë për neve, se kjo është shumë gabim, se ka prindër që u thonë fëmijëve të vetë, o do bësh atë që them unë, ose jo, nga është komplet gabim. Më thuaj Gent, ku u njoftove me punën e regjisorit? Sepse
jo term, nuk është term që e njohin të gjithë regjisorin. Ndoshta shumë shikues ton të dashur në këtë moment të pyesin veten se çfarë mund të jetë regjisori në një pjesë. Ti si u njoftove, meqense thua që i vogël ka pëlqyer pjesa e artit e këto, kur u njoftove me rolin, me pozicionin e regjisorit? E disa interesante është kjo, se gjatë kohës, po, të lutem. Shumicën e kohës njerëzit duan të shfaqen për para publikut, kurse ti zgjedh një punë të bësh që realisht është gjithë arti yt tek ato që shfaqen, por zgjedh që ti vetë mos shfaqesh, mos të dukesh. Është më e bukur kjo, më interesante. Pak më mshehet, edhe nxjerrë ishin pa disa tema, pa marrë parasysh çfarë do qofshin ato tema. Momenti që më njoftu më shumë kur e kam kuptuar se unë mund të bëj gjë. Tilla ka qenë në shkollë fillore kur organizoni një shfaqje të vitit, edhe unë munduesha të bëjmë ndonjë interpretim të shkurtër nëpërmjet shokëve të klasës, shoqeve të klasës. Bënim pjesë të korit, këndonim vjersha, tregime, pastaj shfaqja ime e parë, tamam, ka ndodhur që kur kam qenë 13 vjeç, Pinocchio, ka qenë shfaqje në American Corner, në Tetov. Edhe jam marrë me organizata jo qeveritare. Po, cilë ka qenë roli yt në këtë shfaqje në Pinocchio? Regjisor. Regjisor. Roli regjisor. 13 vjeç regjisor. Interesant është, po. Mendoj se artistët zakonisht e kanë dhunti, nuk është diçka që fitohet. Do të thonë, artistët janë ato njerëz që ndjejnë më shumë se sa të tjerë. Shohin një farë syni mëndrish, ndryshe, më hiqin i i. Se ne të tove se kena pak probleme yjat, edhe ijat, edhe nga të rohemi. I keni afer ato deklaratat e famshme, okej, okay. Prej përmendim. Gent, tani the që të shikojnë me një sy më ndryshe, sa të vështirë e kishe, e kyshe. Sa të vështirë e kishe, po veç aka. Sa të vështirë e kishe që ti t'ja dalësh në band që t'arish të bëhesh regjisor, sepse absolutisht kur jenë ndryshe nga rrethi, ti ke qenë ndryshe edhe në familje, si që përmend edhe vetë, ke qenë edhe i pari që e marrë me artë. Do shta nuk pranohesh si duhet. Sa ke pasur mbështetjen e duhur? Besom, nuk më ka interesuat shumë sa kom pas mbështetje, e kom të shumë vendat që kom dasht vetë, se unë jam dem në horoskop edhe jam i vendosur për atë që bëj, mund të bëhet luftë e madhe jashtë, po unë do e bëj atë që duam. Cila është puna më e vështirë që e ka një regjisor? Varet, zbërthimi i temave që ti do të prekësh, mënyra se si do e zbatosh, si do e zbërthesh, sa do kapet, o do e të kapshme, kjo është, mendoj, pak më e vështirë. Po nuk besoj se ka një gjë të vështirë në punë, në qofse ti punon, ja arrin aty kudo. Absolutisht, tani, dhe doja të di, gjithmonë pjesët më të sikleqme janë ato kur një organizatori diçkaje, nuk po e zej tani regjisorës, pa marrë parasysh se çfarë roli ka në një organizim të ndryshëm, në një organizim çfarë do të qoftë, pjesa më e vështirë është kur do duhet të bëj përzgjedhjen e personave. Ti si regjisor, sa të vështirë e ke që të zgjedhësh personat adekuat që do e luajnë një rol? Castingu. Transition. Është i vështirë, beson, por në momentin që ti vendos të bësh casting ose audicion për një vepër caktuar, zakonisht këtu tek ne ndonjëherë nuk na jepet mundësia që të marrim më shumë njerëz jashtë ansamblit. Ndonjëherë edhe detyrohemi ta bëjmë një person që është aty brenda dhe nuk ke mundësi që ta ndrosh. Kjo është problematike e madhe, mirë po, mendoj se ja kum dalë gjatë gjithë kohës që edhe pse ka qenë ndoshta personi jo perfekt aty ku kom dashtë unë, por përhet ka qenë e arritur. A është Genti personi cili e bën qokën? Hëse e njeh një aktor ta ketë pjesë e shfaqjes se cilë na i mendon të realizoj? Jo, nuk kisha fa, së është gabim. Se del për te i normave të artit, nuk bëhet kjo që është. Nëse dikush mendon se bëhet, nuk e di, Allah dhe qoftë për vete. Nuk është se e ke praktikuar e sot. Cila është shfaqja, po e nisim mbrapsht, cila është shfaqja të cilën ti ndoshta ke ngelur më pak i kënaqur nga puna që është bërë deri më tani? Shiko, tash... Nuk po them dështim, po, sepse çdo shfaqje që ne shikojmë, për gjithë publikun duket perfekt, shumë mirë duket. Ne nuk arrim ndoshta që ti
hasim ato mangësi që i has një artist tjetër i teatrit, qoftë ai aktor apo regjisor e kështu me radhë. Cila mund të jetë ajo që ndoshta ti nuk e ke ndier veten 100% shin tënd? Asnjëherë nuk ka 100% teatër. Nuk ka asnjëherë. Asnjëherë. Çdo herë dojmë ekstra sende. Gjatë punës krijojnë edhe dalin edhe gjëra tjera gjatë punës. Mendojmë se e kemi aty me një kornizë, po sendet gjatë kohës punës dalin jashtë kornizave edhe ndonjëherë na ngelet peng pse nuk komponu ekstra edhe një muaj. Që të nxjerrim më shumë sende. Çdo herë mundet më mirë edhe çdo herë nuk është 100%. Po çfarë janë këto gjëra ekstra që mund dalin në teatr? Mund të jetë një temë ekstra që mund teket pas një kohë ta punoj aty që ma jep mu qoftë aktori ose shfaqëndërsi. Edhe do të trajtohet një gjë. Mund të ndrosh komplet pjesën e tekstualit të një. Po, mund të ndroj kahja komplet. Komplet mund ndrohet kahja në momentin që ti fillon të punosh, se në ndërkohë që ti ke mund e menduar ndryshe, po në kohën që ti del në mizanskenë fillon të punosh, dalin sende ekstra beson, që është shumë e bukur kjo. De cila është ndoshta shfaqja që ty të karakterizon ose ajo me cilën ti mburesh dhe thua po këtë e kam vërun? Ka qenë shfaqja ime diplomas, shfaqja parë profesionale, tamam për publikun, ka qenë tregimi zoologjik nga Edward Albee. Edhe me atë shfaqje kemi marrë dy çmime, gjë që është shumë e madhe që në fillim karrierës të ndodh diçka e tillë me mua, nuk e kam pas as nëndër këtë send që ndodhi, po me të vërtet kemi arritë shumë sukses, po kena bo një pun të lodhshme prej 4 mujsh, edhe je kemi dalë në banë, edhe vërtet mbure me këtë punë se kemi punu bashkë në grupë, edhe jemi knatë shumë. Kemi marrë pjesë në për festivale, edhe thënë, jemi njohtë për një vit ose dy për këtë vepër që kemi bo. Realisht për pjesën zoologjike, dhe doja dhe unë të pyesa sepse i përfolur shumë në mediat shkruara, në për televizionet ndryshme. Pse i cilëson që zoologjikët e vërtet janë njerëzit? Dhe me thënë, në qëfar bazohesh? Sepse di që edhe natyrë kritike, nuk është se e mbandur atë që do të thua që thua. Tani, hape shpirtin, thurë në studin e misionit pastel dhe në thua i... Ku do të godasësh? Ma zoologjik se ne, njerëzit nuk besoj se ka një ekstra diçka. A kafsha është e butë, bën dam. Ne jemi ato kafshët, në thojza, që i bëjmë dam gjithë njerëzimit. Duke nisur që nga zemja globale, luftrat, persekutimet politike, nga t'ja nisë, ka shumë tema. Ka shumë tema. Edhe ne jemi, zakonisht shumica ose masa, jemi në një farë kafazi, ose qelije, brenda ku nuk shojmë për teja saj që duket. Nuk i shojmë sendet. I marim sendet si përfaqësisht. Ndërko që jeta është shumë e madhe, se nga që ajo e shojmë ne, edhe nuk është atë që thjeshtë. Ke diçka penk të cilat ka bërë të mendosh shumë. Ka qenë ajo qëfar ti ke kaluar, ndoshta një jetë që të ka bërë ta zgjedhësh të temë, ose tema erdhi natyrshëm? Ka qenë diçka që më ka pengu, zakonisht edhe tema trajton njeriu që nuk kuptohet nga tjerët. Mundohet me duhe mos që kuptohet, nuk e kuptojnë. Bëhet fjalë për njerëzit që janë mbetmetna fizike, psiqike, në fund gjithë këto njerëzit që vuajnë dhe ne nuk i shohemi lë manash, nuk merremi me ato, dhe është problematike, sidomos shoqërinë tonë, se kemi shumë raste të tilla që nuk përkrahen njerëzit me nevojat veçanta. Edhe kjo ishte bukura asaj teme, që mu më ka prek edhe mundohesha me duemos që ta shfaqim në skenë, sepse me të vërtet kemi shumë raste të tilla. Absolutisht raste të tilla kemi pa fund dhe dim që Maqedonia nuk ofron as kushte elementare për ta njerëz me nevojat veçanta, për qoftë edhe për të ecur nga një pikë në një pikë tjetër, shkojnë ose çfarë do qoftë nevojë fillestare, transporti, gjitha këto nuk është se i mundson, edhe ato që i mundson janë me mangësi, me mungesa. Ti vetë ke dikënd në rreth me këto nevojat, që ndoshta të ka bërë ta ndjesh më shumë temën ose
ti është nga jo përgjithshme që shikon. E po të jesh një artist nuk do të thotë që ta kesh në familje në rast dikë që është në veçanta, po. Jo, nuk po them në familje, po flas ndoshta në shoqëri ose. Jo. Nuk kam has dikë në rast në shoqëri ose në familje që është me nevojë të veçanta, por gjithmonë ka prek ajo kur kam pa dikën që nuk mund të arrij atë që do. Pa marrë parasysh se si është, ai është njeri dhe duhet ta respektojmë ashtu siç është. Gjend artistët në përgjithësi, sidomos aktorët e teatrit njihen për kritikat më të mëdhej në se çdo fush tjetër që ka ndoshta një vend. Thua vallë pse ndodh kjo? Pse gjithmonë janë ata të cilët nuk dua ta them, por në një farë forme sikur ka pak kënaqësi ose ndoshta nuk janë ata të cilët bëjnë dredhira vetë dhe gjithmonë e shfaqin atë që nuk bëhet kështu, nuk bëhet ashtu, do të thonë nuk mund të gjejnë kompromis me diçka që bën dredhira. Jemi me të vërtetë qenje engjëllore, mendoj, se nuk ja duam të keqën kërkujt, duam të shohim gjithë të qeshur, edhe nuk bëjmë dredhina, edhe kjo është ndoshta ajo që na shtyn më shumë që të punojmë për njerëzit, të duam njerëzit, të japim diçka më ekstra për ata. Se me të vërtetë për mendimin tim, se thash edhe më herët, jeta mund të mos ketë asnjë pikë kuptimi, mund të jetë aq e thjeshtë për njerëzit, por në momentin që hyn ti në një shfaqje, kompletisht diçka ndryshe, çdo kush e shën ndryshe, çdo kush ndjen diçka. Dhe ne jemi ata që ndjenim, përjetojmë katarzis. Do thonë se shkruhemi emocionalisht, do kisha thënë. Edhe këto janë ato momente më të bukura të jetës tonë, se ne mundohemi që të përjetojmë ata që nuk e kemi përjetuar asnjëherë në jetë. Flas tash për aktorin, më konkretisht mund ta përjetojë një aktor që jetë me metafizike. Në ndërkohë që nuk ka pas asnjëherë atë ndjesi, nuk ka gjë më të bukur se kjo, ose të ndjej diçka ekstra që nuk ka përjetuar ndonjëherë. Për shembull konkret, ndoshta është pak banal, po për shembull nuk kam motër, po mund ta provoj se si është të kesh një motër në skenë. Më thënë, ne luajmë me gjithë qenjen tonë, konkretisht për aktore, dhe aktori luajmë me gjithë qenjen e ti, edhe çvesh gjithë shka që ka, më thënë, qëto emocion, edhe të nëzjerë ty në skenë, edhe mende se gjithë kush duhet të ketë respekt për ta njërës. Tani Gent, doja të bëj një pyetje, dhe cila është dilemë për të gjithë artistët, qoftë ato aktor, regjisor, ose çfarë ka të bëj filmi dhe teatri, çfarë më mirë, film apo teatr? Si ti ndaj? Të dyja trajtojnë tema, të dyja janë gjëra shumë të mëdha, shumë me peshë, po prapë teatrin e du më shumë. Teatrin e du më shumë. Të thëmë përgjigja përfundimtare teatri. Ku ka më mirë se sa të shohësh diçka live edhe mund ta prekësh. Cila projekte nga ato të fundit ndoshta je ndier më mirë, Treshtigjet, Stont ose Të Mallkuarit? Nuk ka, mendoj, ndonjë dallim, se të gjitha janë ndryshe, edhe nuk do kisha bë diçka që nuk do kisha lasht. Më duha gjithë shka që bëj. Tha një tip Instagrami. Quote. Ti nglesh shumë quote. Gent, e dim që mentaliteti ju në Maqedoninë e Veriut, për gjithë Ballkanin, që mos ndajmë vetëm Maqedoninë këtë atë, se pra pak a shumë jemi një mentalitet i njëjtë. Ekziston ajo indiferenca e të dhënit, jo të dhënit urdhra, po të dhënit një detyrë të cilën realisht duhet ta bëj dikush në një moment të caktuar. Jemi indiferent të japim një detyrë dikujt që është më i madh ose të t'ia kthejmë një diçka ta bëj prapë ose kështu. Tani ti si regjisor e ke detyrën që duhet derisa të arrish qëllimin tënd, pa marrë parasysh se kush është ai aktor, ti duhet ta kthesh mbrapa. Patjetër. Bëj edhe një herë, bëj prapë. Ke rolin e një regjisori, që është rol profesori. Sa të vështirë ke që të komunikosh me mosha gjenerata më të vjetra se sa veti? As pak nuk mendoj se është e vështirë përderisa mund të gjesh një gjuhë përbashkët. Do të thonë ka raste ku duhet të ndrosh të pllakën. Edhe duhet, do ne duhet se duhet ta shohësh se si është në sjellje ai njeriu. Do të thonë duhet ta studiosh pak më shumë që të dish se si të sillesh. Me gjithë aktorët është ndryshe.
nuk mundesh me të gjithë të sillesh njëjtë. Çdo kush ka temperamentin e vet. Edhe ka raste kur ndonjëherë nuk mund të çosh në vend detyrën ose bindjen ndaj dikujt përderisa nuk ndryshon mënyrën e komunikimit. Përderisa nuk ndryshon qasja, po. Kemi ndonjë artist në cilin mund të jesh, si them, mund ta përmendesh që është ndoshta artisti pak më i vështirë për bashkëpunim. Dhe kush mund në një rast tjetër kush është një artist me të cilin të shkon më së miri bashkëpunimi? Me gjithë, nuk ndaj, i duhet gjithë. Nuk kam pas vështirësi përderisa e di peshën e ndonjë artisti që ka shembull një rol të vështirë për ta bërë dhe nuk do kisha thënë se ka ndonjë gjë të vështirë. Me atë sa di unë, normalisht çdo herë kemi sfida në proces, por ja dalim ban bashkë. Normalisht ne jemi bashkëpunëtorë, duhet të krijojmë një teamwork, një tandem. Gent, si jeti në punë? Strikt, agresiv, kështu në atë punë që e bën ushtron ose je më tip kështu alegro, më i butë, më Nuk besoj se do më kishë nga si nervos ose si pak ma strikt. Besoj, nuk e di. Një jem si shumë chill, i qeshur, mundohem gjëra ti bëj me knatësi. Gjëra të bëjnë, nuk bëjnë prej zori, bëjnë me dëshirë. Nuk me ndesë e duhet, nuk ka nevoj që t'jemi strikt, në ndoshtë t'jemi mësu prej regjimeve që t'i bëjmë sendet me zartë, prej zori, bane, ndërko që Çka nëse e bën me zart? Ku ke arrit askund? Nuk do e bëj me dëshirë. Do thënë nuk do dal e natyrshme. Do jetë më fake edhe duket. Realisht gjëra që bëhen më fake ose false që bëhen si me zort, si me publiku e shë, nuk është që nuk publiku duket. Publiku e shë, absolutisht. Gent, përpara se sa të vije në studio, më përmende që përrikthejmë nga provat, mund për publikun tonë, aq sa të mundesh, na shpalose se çfarë po afron. Ka ndonjë projekt të ri i cili po vjen tani në këto kohë afat shkurt ose afat gjatë, çfarë prova që janë ato që po bëhen? Atëherë këtë vit kemi shfaqen, do të thon veprën Requiem për Musin e Kokalari, që është nga autori Gjergj Gjozef Kola, që është profesor dhe vepron në Vienë, është bestseller, edhe në Amazon, edhe në Vjenë, të cilin kam shumë respekt, që ka shkruajt një vepër kaq të bukur për ikonën e shqiptarisë Musin e Kokalarin, gjë që ka nevoj të preket, se shumica e rinis tonë nuk është se ka një informacion për ikonën. Konkretisht, jam duke punu në teatrin për fëmijë të tri këtu në Shkup, me gjithë ansamblin e teatrit. Kemi filluar nga që po e di për vete, nuk është se, më thënë, kërkojnë dijes publikut, që nuk e përmenda që Genti është pjesë e teatrit të rinis, dhe mund të më thua tani si përshkon puna në teatrin. Shumë mirë, entuziast janë gjithë, knaqemi duke punu, mundohemi të nxjerrim sa më shumë sende bashkë, edhe të dalim në fund fitimtar në asgjë që bëjmë, më thënë të dalë diçka e bukur, sepse është një farë procesi pak më ndryshe se nga hera tjera, se shkojmë prapa në histori edhe është të brenda filmit edhe teatrit, më thënë është një mix. Edhe përse për këtë temës, Musin e Kokalari, për ta që nuk e din, është shkrimtarja parë shqiptare, që është persekutu politikisht nga regjimi e tërshëm i Enver Hoxhës. Pra politike tema. Që të bëri që ta zgjidhje këtë temë? Që më bëri ta zgjidhje këtë temë, sepse është shumë aktuale, sepse ka ardhë një kohë ku antivlerat i kemi lartë, ndërsa vlerat i kemi poshtë, i kemi atë piramidën mbrapshtë. Nga qëfar po e bën këtë cilësim? Nga qëfar bazohesh? Këtë cilësim se ne më shumë respektojmë ata që janë me skandale në TikTok se sa një artist ose një nëshkimtar. E shumë e vërtet. Për TikTok unë ka shumë klikime. E kemi ndoar në njerë që të bësh promo të kësaj qëfar bën në TikTok? Nuk kom pas kohë, besom. Jo, e komendu edhe në prinsë. Mund të ketë shumë klikime promoja që ti do bësh për teatrin në TikTok. Masa kërkon, nuk e kuptoj, po masa kërkon një gjë që mund të bësh haptazi pa bariera,
shoh njerëz që dalin vetëm shine dhe marrin miliona klikime. Qështë është shumë e habitshme për mu. Nuk ma kap truni. Nuk e di çfarë është kjo. Fenomen, interesant. Tani, një pyetje për fund, sepse jemi në minutat e fundit të kësaj pjesë të emisionit Pastel. Gent, dhe doja të di si e shikon ti rinin në atë ndjekjen e teatrit, sepse para pak vitesh, në krahasim me këtë vit, ose këto dy vitet e fundit, shikoj që ka një progres rritje të paktën në syrin tim, edhe pse mua nuk takon që të bëj koment në të natyrë, po e kam fjalën që sikur është bërë pak më shumë trend pjesa që shikosh teatr. Nuk e di, a për të bërë story në për Instagram ose rrjetet tjera sociale, por realisht shikoj që të rinjet sikur kanë filluar që të tërhiqen pas teatrit, të shkojnë në teatr. Ti si e shikon në atë perspektivën tënde, në syrin tënde, ka interesim nga të rinjet për teatr? Si qëndron kjo pjesë e kulturës? Shqyqyr zotit, kemi mbërit, kemi pak më shumë interesim për teatrin, edhe shoh shumë të rinj që vinë në teatr, po edhe generata e re ka pruat frymën e afrimit të generatës e re që duhet të vinë në teatr dhe të shohin, sepse e kanë kuptu, sepse jeta reale është në të vërtet aty brenda, edhe gjithçka ka kuptim, edhe gjithkush mund të gjej veten aty brenda. Thuaj që ka shpresa. Pa tjetër. Okej, atër, unë së më ngele gjithë tjetër, Gent, veç se të falemdurit arzakonisht shumë që ishe pjesë e emisionit Pastel. Uroj që të takohemi sa më shpejt për të rejat e fundi që do të vim, për zhvillime që ti do na sjellësh, edhe të pak të në syrin tim je një regjisor shumë premtues, dhe uroj që të më zhvillinjesh. Mua dhe gjithë publikon. Falemdurit shumë, falemdurit edhe për ftesën, dhe me të vërtet në to pak minuta unë nuk naqa. Faleminderit shumë. Atër të dashur shikues, kjo ishte çfarë kishim përgatitur për këtë pjesë të parë me të ftuar në studio Gent Çajanin, regjisorin më të ri në vend. Regjisor ky i cili është shumë premtues dhe uroj që të mos zhgënjehemi dhe nuk e dyshoj që s'do zhgënjehemi asnjëherë nga Genti, sepse projektet e tij apo vijnë dhe punët e tij po flasin. Unë s'më ngele gjë tjetër në këtë pjesë të parë, vetëm se t'ju them të vazhdoni që ndroni me emisionin Pastel, sepse kemi një pjesë të dytë me materiale të bukura, interesante. Tani do të ndajmë për një hapësirë shkurtër publicitare dhe për të rikthyer përsëri në një pjesë të dytë. Vazhdoni që ndroni me ne.